Argumentit që u dha sot sa në plenare që kryeministri ka atë gjendë dhe nuk mund të vinë parlament, besoj se mund të jetë fort i qëndrueshëm si argument. Kryeministri të gjithë nga parlamenti, burimi i pushtetit ti është parlamenti, parlamenti të gjithë kryeministrit. Dhe për këtë arsye, nuk mund të delegoj këtë drejt që a i tjapi logari për balë deputetve, se logikisht deputetve përfajsojnë zjedhuri dhe duke raportuar për para deputetve, automatikisht se rëndë qëndrimi dhe qëndrimin e ti për publikun sa i takon sa i qështje. Kjo e sa, sa i përket aspektit e, publik dhe politik. Sa i përket, Nita dhe ka një procedur parlamentare që thritet kërë dhe në interpelancë, dhe në sa në debati të të përgjigjesh dhe, të, dhe ishen... pra nuk e shmang do të balafakimin mund mos shkojë sot, mund mos shkojë dhe sa në tjetër, por duhet të shkojë sepse ka fate procedura e kuvëndit, ka një regulore e kuvëndit. Në shumë, në shumë kuvëndi se sa për krujën. shkak procedurës parlamentare, kërë ka dhe disa detyrimin daj publiku. Por zotishej e ngrë problemin Panvarsisht kësaj, vetë kërë ministri të do të duhet ishte interesuar të asjaron të në kuvënd të gjithë. Sigurisht që do të ishte interesuar, pasi qëndrime të tim, parlament si do të ishin, më themi, më të balafaquar, po gjithë si munges të ti në argumentin që u dha duke së si nuk qëndronë. Sa i për këtë aspektit tjetër, që është së drecis. Vizita që ka bërë i zyrtari FBI-së në, në, në Shqipëri që është takuar dhe me kërë ministrin, përkoj me disa fatë apo disa datat të cilat lindin shumë dëshime. E para ka të bëjmë e kohën kërë u hapë qështja penale, qështja jetimit në shtetë e bashkuarët Amerikës për lobimin e pëdës apo dosja në nikmuzin. Për këtë arsye, duke par dhe datat se kërë janë që filluar të akime tu dhe si janë hapër e atje, se si janë dërguar informacionet nga, nga agroneza apo njërë ndryshe si personi A, që i ka dërguar informacionet, që i ka marrë nga shtetit shqiptarë në FBI në Amerikane, për këtë që sigurisht që letë dyshime